unë e më konë një shmenë, nuk isha ditë marë në të vetë gazinit. Dita gjykimit, është dita kërë thuët vërteta. Tërë të ditë mund është me bo politika, fiskultura, ato, më kanë përqesh shumë, po unë jam shumë dinitës. Bashë asë njënit në Kosovë nuk në rritë në në kamë. Të mledhë trupat e familjarët vëramë, të borë rivarime, të mledhë kockat e djegun, dhe më dhonë deklerata normale. E tash ata kanë mënu se unë jam i shmendur. Do më thonë, unë e më konë i shmendur nuk isha ditë marë në të vetë gazinit. Në tja kam thonë të vërtetën. Ate, sepse dita gjykimit, është dita kërë thuët vërteta. Tërë të ditë mund është me bo politika, fiskultura, ato. Letë më rrejnë, letë më shrajnë, pa folë të vërtetën e pa folë drejnë nuk kam me lëpë. Për ata është gjykimi. Pse thonë, kërë vjen dita gjykimit, dita gjyqë, unë aty e kam thonë të vërtetën. Unë e konsideroj se ata lider, kur dhe qoftë, pa i përmend me emra, se gjithë dhe dim kush janë, edhe këta që kanë qenë për para, Zoti Haradina e Zoti Lima, ata janë pengje. Ata po bëjnë politikë gjykata, speciale gjykata politike. Mu për veti mi kanë vratë 12 antarët familjes sërbë. Kanë po masakrë në meje 380 shqiptarë, asë një sërbë nuk është dënu. Edhe ta shkojnë, ata të cilë kanë mbrojt poplë në Kosovës, kanë mbrojt liri në Kosovës, kanë luftu terorizmin e Miloševiqit. Dëmanë shkojnë në Hagë, kjo është sikur tash me morë Zelenskin e me qënë gjykatë speciale. Dhe ju keni vendosur që në ditën e gjykimit, me thonë vërtetën. Ti thoni gjërat që ju me ndërinë të vërtetë. Edhe kam i thonë edhe me shdëshmim. Deklarimet në Hagë janë plëtsisht të vërteta. Plëtsisht të vërteta, 100%. Edhe me fakti, ja kom lënë edhe verbalin e mbledhës kërësis, 3 ditë mas jemi këthy, konferencen për Shtyp, a ditë që jam këthy nga vizita në zonët e luftës, dëmonë edhe kam vendos a ditë me thonë të vërtetën. Edhe me shdëshmim kam me thonë të vërtetën, e kam me mbrojt të vërtetën, sepse ata djem, edhe ata burra, ata lider, duhet këthejë në Kosovë. Sepse atje duhet është me shku kriminellet sërbë. E sot kriminellet sërbë, shëtitin shlirëshëm, e djemë tonë, njërës tonë, gjykojnë, dëmonë kjo është padrëtësi. Dëmonë nëmën të drejtësis, gjohaja në Thojza, po dojnë me bo një padrëtësi dhe me balancu, edhe me amaru qefin në Thojza sërbis, që mësë me shku kjo karosia, që e pëjdenojme edhe u që kënë, edhe tash ju rrini qetë, rrini rahat, tash mja bodhë një republikë mërëna Kosovës, edhe kjo është e tëra, dëmonë, kjo është gjëkatë politike. Një nga deklaratat Zotri Dedaj, që është komentu shumë pas paraqitje së juaj në Hagë, është ku ju thoni 90% e deklaratave që i kam dhëmë pas luftës nuk kam qenë normal. Shqo, ata kanë, unë du me i falëndëru edhe medjat edhe gazetarët, analisat që kanë, më kanë përqesh shumë, po unë jam shumë dinitës. Unë jam shumë krenar për gjdo hapë që kam bëtë 33 vite për lirin dhe parësin e Kosovës. Unë shtë keqë me thonë, nuk është më dësti, bashkë asë njënit në Kosovë nuk në ngritë në në kam. Asë një subjekti politikë. Mirë po, nuk mund është në rëthonë të mledhë trupat e familjarët vëramë, të borë rivarime, të mledhë kockat e djegun dhe më dhonë deklerata normale. E tash ata kanë mënu se unë jam i shmendur. Do më thonë, unë e më konë i shmendur nuk isha ditë marë në të vetë gazinit, por unë jam korekte, e thamë fjallën drejtë. Edhe gjithmonë, ajë që fletë drejtë, ajë është njeri u maj u rrërë në gjithdo shëshni. Edhe unë nuk mërzitna, letë u mërrejnë, letë u mëshrajnë, pa folë të vërtetën e pa folë drejtë nuk kam me lënë.